Se me që përmende këtë pjesë dhe normalisht përveç parandalimeve, panikës që shpesh mundemi me tinglu me përgjigje, edhe lajmet mira japim. Ka gjasa normalisht nëse parandalohet dhe diagnostikohet herët, që me u shpëtu dhe me u shëru dhe me pas fëmija ajo gru. Gjithsesi që ka shanse, se në shumë raste, sidomos fazat e hershme, do më thonë, kemi thonë, një ditë e pata një tash po tham ajo eksperiencë pe ban veten, edhe ishke një ndryshim, edhe statistikat që tregojnë botë, do më thonë që janë bo studimet në botë gjithka, një quhet një askus një farë ndryshimi qelizave, për shembull ato kolekti dim për shembull se çka si. Kur mos me kontrollu? Kur mos me kontrollu qatë rezultat? Për 10 vjetë, për 10.000 grave, veç njona mundet me zhvillu kancerin e qafës mitrës. Unë edhe qato një s'po du me lanë. S'po du me lanë, qato një. Të pak të një. Edhe qato një, krejt që to, do më thonë janë që, edhe qato një rast që mundet më zhvillu, do më thonë, nuk po duna me la më zhvillu. Pse, sepse kemi mundësi me parandalu. Do më thonë, kemi mundësi, se ku që përmendu, me thonë, me që to, për që arsye janë, edhe është e rëndësishme që ky pap testi që për përmendu. Po.